Rishet e shiu që kanë përfshirë pothuajse të gjithë territorin e vendit kanë shkaktuar dhe problemet e para. Në Shkodër ka nisur shkarkimi nga hidrocentralet. Nga Hec Koman dhe Fiers po shkarkohet rreth 1400 m3 kub ujë në sekond. Pavarësisht kësaj, situata aktuale vazhdon të jetë e qetë. Institucioni prefektit në vijim të ligjit për mbrojtjen civile ka angazhuar gjitha strukturat antare të Komisionit Mbrojtjes Civile për të monitoruar situatën dhe aktualisht, sot që po flasim, situata është e mirë menaxhuar, nuk kemi probleme, pavarësisht rreshtet e shiut kanë bërë efektet e veta, kanë rritur pak a shumë nivellet në lumet, drinë dhe bunë, por nuk jemi në ato nivele për cilët neve duhet, siç kemi pas para një muaji, cilët gjatë saj periudhe po monitorojnë jashtëzakonisht mirë situatën hidrike, kanë vijuar shkarkimet të kontrolluara, cilët nuk përbën problem për situatën, por njëkohësisht është një mas paraprake, paranaluse, për të përballuar edhe situatën e pritshme nëse rreshtet do të kenë tensi. Normalisht kjo sasi shkarkimesh mund të precipitojnë, mund të ruhet, mund të jetë më madhe, po kjo gjithmonë varet nga sasia rreshteve që bjen në territorin e Kaskadës. Liçeni Shkodrës është rritur me 25 cm në krahasim me 3 ditë më parë, ndërsa të shtunën pritet që sipas parashikimeve të ketë rreshtje shiu intensive. Krahas prurjeve që kemi nga pellgu i Mdellsi deri në Bund, kemi edhe pjesën tjetër të malit të zi që influencon njëshëm nëse do të ketë prurje të mëdha nga kjo zonë, influencon njëshëm në fryrën liçen Shkodrës që këto ditë do 2-3 ditë të fundit, relativisht ka një rritje rreth 25 cm në raport me 3 ditë më përpashme. Strukturat e emergjencës civile në nivel lokal dhe qendror janë në gatishmëri totale, thot Dani. Shkarkimet aktuale të kontrolluara sipas emergjencave civile nuk përbëjnë problem, por janë marrë masa parandaluse në rast se do të ketë rreshje intensive në kohë të gjatë.